Të prëntoj do të vi, ti më së mërzit. Do vi prap të këti, të prëntoj o shpirt. Do vi sërisht, të këti si për her. Do vi o loti brisht, o zambak plot er. Do të rkas plot mal, në këtë port të hekurt. Po nuk e irdhe i gjall, do të vi vitekur.